Gjithë ditën u fol për të e dilemën e shuajti vetë ai. Adem Hoxha vije në seancën e jashtëzakonshme për zgjedhjen e presidentit të dielën pas dite. Prezenca deputetit nga rallet e komunitetit Gorane bën kuorumin prej 80 deputetve, që duhet të votojnë në rrethet e kërkuara që një i tillë të konsumohet. Në dy tentimet e para të së shtunës një vot mungonte për të arritur 2/3. Sa akomodohet në ulë se Hoxha kontrollon telefonin. Aty shihet se në orët e fundit ai kishte kontakte me shumë kë. Pikase ai me kryeministrin Albin Kurti që ka të shënuar thjesht Albin VV. 5 minuta shkruhet në mesazhin e tyre të fundit. Ishte Kurti ai i cili bindi deputetin Goran që të merr pjesë në seancën e këtij 4 prilli, duke bërë me të pazare që partisë që udhëheq Hoxha do të hipet një zëvendës ministër në qeverinë Kurti dhe më shumë buxhet për komunën e Dragashit, rajoni i Gorës nga vjen Hoxha. Si pasojë e kësaj, në votimin për presidente do merr pjesë edhe deputeti Fadil Gashi nga Iniciativa Rome, i cili po ashtu të shtunën mungoi. Tjetër votë u sigurua nga Adelina Grainca, e cila kaloi në lëvizjen vetëvendosje. Ajo deri të shtunën ishte deputete e Partisë Demokratike të Kosovës dhe mungoi në seancën një ditë më parë. Në fakt këto pazara dhe bisedat e fshehura që i bëri Kurti me Hoxhën janë novitet në karrierën politike të shefit aktual të qeverisë. Aja caroi kur pyetej se a do bënte pazar pikrish për postin e presidentit. Kjo pasi që pas zgjedhjeve të 6 tetorit të 2019-s vetëvendosje me Lidhen Demokratike të Kosovës, arritën koalicioni dhe posti presidentit pritej të mbetej vakant. Ose me përfundimin e mandatit të presidentit Hashim Thaçi, ose me dërheqjen e tij eventuale nëse do i konfirmohej akt akuza nga gjykata speciale. Janë tema që më vonë. Kjo është paragjykim. Pazare politike keni parë me Ponin. Pazare politike keni parë me Ponin në të kaluarën, ato nuk ishini transparencë radikale do të ketë qeveria e re dhe do të kemi bashkëpunim shumë të hapur pa pazare politike. A është marrëveshje? Do të ta mundet me hin marrëveshje posti presidentit apo jo? Asgjë kemi diskutuar sot atë gjë. Natyrisht që qeveria jonë do të zgjatë shumë më tepër se sa koha që i ka ngelur presidentit aktual. Adem Hoxha, i cili është i afërt me listën serbe duke funksionuar edhe në grupin e tyre parlamentar, ishte vendimtar edhe për një proces fort të rëndësishëm në kuvendin e Kosovës. Më 21 mars 2018 u ratifikua marrëveshja për demarkacionin me Malin e Zi dhe vota e tij ishte vendimtare si e 80-ta që kërkohej për këtë marrëveshje ndërkombëtare. Nuk dihet nëse akoma situata është e njëjtë, por Hoxha në vitet paraprake ka mbajtur detyrën e kryetarit të komunës së Dragashit në sistemin paralel të Serbisë.